Na kanë kalu këto darsmat që i patëm në sezon. E, qëto, po, më falni shprehje, po zgjidhmi krejt. Që aty sa tu pas bereqet. Që aty sa tu pas respekt. Pi harxhon 50.000 euro të nesrit po ndohen. Nëse e ndajmë fenë nga shumë gjëra të kësaj dynjaje, nuk kena me prodhu dashuri dhe lumturi. Keni vrej, thot, e, qëto feja nuk ka ven. Vallaj, feja është për çdo gjë të jetës tonë. Në moment që i kemi thonë që tu nuk ka feja vend, që aty kemi probleme. Keni pa kur na kanë kalu këto darsmat që i patëm në sezon. E, që to, po, më falni shprehje, po zgjidhmi krejt. Që aty sa tu pas bereqet. Që aty sa tu pas respekt. Pi harxhon 50.000 euro të nesrit po ndohen. 50.000 euro me 101.000 fjale, probleme e telashe. Pe harxhon e po shëndrohesh nervoze, një nate, në urrejtje, në gjithë shka, po shkojnë nashta edhe shumë e shumë vite. Për çka? Se elementin fe e kemi hjek pe atyet. E kur ta vendosmi elementin fe në çdo pore të jetës, kemi mi dhonë shije jetës tonë.